Pjestarët e policisë o Gostivarit djem në mbromje rethorës 22.30 minuta në rrugën e Ilindenit në Gostivar, kam privuar nga liria personin me inicialet R.I. 50 vjeqar nga që grani Gostivarit dhe E.K. 23 vjeqar nga kalishti Gostivarit, përshkak se gjatë kontrolit të kryrë në dajtyre është gjetur heroin. Dy personat janë daluar në stacionin policor Gostivar dhe pas dokumentimit të plotë rastit, dajtyre do të përgatitën para shtresa përkatëse. Mbrëmjën e djesh me rëthorës 10 minuta, zërtarët policor të sektorit për punë të brëndshme të tovë, Departamenti Punve të Brëndshme Gostivar, kam privuar nga liria 23 vjeqarin me inicialet më anga rëthina e Gostivarit, i cili më pak se një orë më par, ishte raportuar nga baba i ti, 57 vjeqar, se kishte sulmuar fizikisht atë dhe gruan e ti, që gjësisht nënën, dhe më pas kishte dëmtuar orendit shtëpjake. A ishtë ndaluar në stacioni policor Gostivar për zbardjen dhe dokumentimin e rastit, kunder ti do të përgatitet para shtres për katëse. Pjestarët e policistë të sektorit për punë të brëndshme Tetov, tovë, dje rethorës 14 në rrugën Shtipska në Tetov, tovë, kam privuar nga liria 22 vjeqari me inicialet dhe dhe nga Tetova, tova, punonjës në një shkoll të mesme të Tetovës, i cili pak më herët kishtë e qëni raportuar nga dy të zënës të mitur, se i ka sëtëmuar fizikisht. Dhe është në në stacionin policor Tetov për zbardjen dhe dokumentimin e rastit. Dje në orën 12.15 minuta, personi me inicialet më në 34 vjeqar nga Saracina e Tetovës në sektorin për punë të brëndshme Tetovë, ka raportuar se redh 15 minuta më parë në afërsi të shkollës, djalit i imitur është në muar fizikisht nga 61 vjeqarja me inicialet vësë nga njëjt i fshat, po meren masa për zbardje e rastit. Dje në mbrëmje në orën 21, është raportuar se në rrugën rajonale shkup Tetovë në zhelin të Tetovës, ka ndodhur një aksident trafiku me dy automjeteve me targat të Tetovës, një vetur e tipit Mercedes, i drejtuar nga 24 vjeqari me inicialet qësë nga Palatica e Tetovës dhe një vetur e tipit se atë Toledo, që drejtoj nga 61 vjeqari me inicialet atë nga qifliku i Tetovës. Në aksident, lëndimet e rënda ka pësuar bashku dhe në veturën e tipit Toledo me inicialet gjërë 63 vjeqare nga lërca e Tetovës, tovës, dërsa dy shoferët kanë pësuar lëndimet rupore të konstatuara në Spitalin Klinik të Tetovës, ku është dërguar për ndimi eksore. Ekipi nga sektori punve të brëndshme Tetov ka kryer inspektimin në vëndin e aksidentit. Në rrugën rajonale Shkup Tetov, para hyrjes për në fshatin Rogle të Tetovës, dje në orën 13.50 minuta, vetura e tipit Peugeot me targa registrimit të Korqovës, e drejtuar nga 25 vjeqari me inicialet IL nga Korqova, ka dal nga rruga. Aksidenti lëndime të rënda ka pësuar pasajgjeri në vetur me inicialet VS 74 vjeqar, pashtu nga Kërqova, të cilët janë konfirmuar në Spitalin Klinik të Tetovës, dërsa këqyrje në vëndin aksidenti të ka kryer ekipi sektorit të punve të brendshme të tovë.